Mosha bën të vetën, por ata nuk heqin dorë. Atletët veteran shqiptar mbeten aktiv dhe shpejt do të kenë një rast për të treguar veten në kampionatin ballkanik të këtij sporti. Për herë të parë, ky aktivitet i rëndësishëm i Gadishullit do të mbahet në vendin tonë, dhe pikërisht në stadiumin e Korçës me mbështetjen e bashkisë qytetit, Federatës Shqiptare të Atletikës dhe Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Shqipëria i siguroi organizimin në datat 17-19 shtator pas një konkurrence të fortë me Kroacinë. Sipas sekretarit të atletëve master shqiptar Rudin Bektashi, në Ballkanik pritet të marrin pjesë 1500 atletë, nga të cilët deri në 800 do të jenë nga vendet e tjera të Gadishullit si Rumania, Greqia, Bullgaria, Serbia, Kroacia apo Kosova. Ekipi ynë kombëtar i veteranëve do të jetë i përbërë nga emrat njohur si kampioni dhe rekordmeni i Ballkanit në gjysmën maraton, Nejat Xhemalçe, apo kampion të tjerë si Admir Dizdari e Dimitraj Cepa në hedhje disku, Emiliana Cigo në hedhje çekiçi apo vrapuesi Gens Lugja. Po ashtu në Korç do të jenë emrat e njohur të sportit shqiptar si Klodet Agjini, Alma Thano apo Dorian Çollaku, ndërsa nga organizatorët ftohen të marrin pjesë të gjitha ikonat e atletikës gjatë viteve. Kampionati ballkanik është i ndarë sipas kategorive të moshave, me ndarje 5 vjeçare nga 35 deri në moshën maksimale. Rekordmeni i Ballkanit në gjysmë maraton, Nejat Xhemalçe, merr pjesë në grupin e 85 vjeçarëve.